Flamuri shqiptar Valvin tet në rrugën Ismail Simali në New York. Një aktivitet madhështor në kujdesin dhe përkushtimin organizatohet kësor Zotit Agim Kotaj, themelues dhe kryetar i Xhamadanit Fondacion dhe shoqatës shqiptare amerikane në Statin Island, New York, me kryetar Zotin Asenika, si dhe aktivistit shpëtimqorej dhe veçanërisht shoqatës Kraja me kryetar Zotin Sami Kanaçi. Me pjesëmarrjen e qindra bashkëdhjetarëve të Komitetit Shqiptar në Amerikë, përmes një atmosfere dhe emocionit tërësisht shqiptar, u valvit i lirë në qiellin amerikan Flamurin Kombëtar, në rrugën moderne e pagëzuar me emrin e burrit të shtetit të themeluesit të Shqipërisë Ismail Simali, emrin e të cilit mban një nga rrugët kryesore në Statin Island në New York. Eduard Romiti ai lokacionin e një veçantë, bukur, të cilën shqiptarët do ta mbajnë mend dhe ta përcjellin brez pas brezi. Ky është viti i parë që organizimi që do të vazhdojë për shumë vjet, duke u kthyer në traditë për shqiptarët e Amerikës. Do t'ju lutesha të ngrihet në këmbë për të nderuar të dy himnet, himnin e shqiptar dhe himnin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Atë ditë në Statin Island në New York u valvit ky flamur i cili u solli të gjithë shqiptarëve të Amerikës, një pjesë nga qielli shqiptar, një pjesë nga kenaria e tyre kombëtare. Është madhështore dhe emocionuese që pas ekzekutimit të himnit kombëtar ngjiten në skenë emra të shquar të komunitetit shqiptar në New York, këngëtarë valltar, të cilët me performancat e tyre rreshtohen për krah të panishmeve duke krijuar një atmosferë festive këtësisht shqiptare. Rim gjithashtu të veçantë e kanë për kryetarin e shoqatës shqiptaro-amerikane Nasir Nika, i cili bëri të mundur realizimin e kësaj ëndre, që një vit më parë të kishte emrin e rrugës Ismail Qemali. Dhe sot realizojnë së bashku ngritjen e flamurit kombëtar. Meritojnë vërtet falënderim, respekt dhe mirënjohje. Këta ambasador të kulturës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Të tjera falënderime shkojnë për mbështetësit e aktivitetit duke nisur nga Zoti Shpëtimqorrai, Shoqata Kraja, Shoqata Ana e Malit, Shoqata Amalsia e Madhe, Shoqata Amerikano-Shqiptare Skënderbej, Pan Albania Foundation of America Vatra, si dhe Shoqata Besi. Kontributi juaj ka dhënë më shumë vlerë aktivitetit ton. Le ta nisim këtë festë të madhe, programin e kësaj dite e cila flet Shqip dhe Kuqezi. Me Shqipe që shkojnë deri lartë në qiell, flamuri ynë kombëtar, sot nga kam bledhur të gjithve, për të festuar ditën më të bukur të ti. Faleminderit gjithë që keni marrë pjesat në këtë ditë të veçantë. Bashkombës të dashur, përshëndetje të gjithë dhe mirë se takomi në këtë festë të madhe për të gjithë neve. Për të gjithë bashkëvendësit tonë kudo që janë, është nder dhe kënaqësi e veçantë që sot po përjetojmë një gëzim kaq të madh në emrin e heroit kombëtar Ismail Qemali. Në këtë mënyrë, emri i këtij heroi kombëtar do ndriçojë përjetësisht
dhe në këtë vend në të shenjë respekti meritat e tija historinë tonë kombëtare. Nga dita sot me pronemrit të ti, qëndronë edhe flamuri ynë kombëtar, duke zbukuruar zemrat tona me simbolin e krenarisë mbarë kombëtare. E gjithë kjo na bën të lumtur dhe na jep vullnet më të madh të punojmë dhe të veprojmë në të mirën e të brezave të ri, në ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe identitetit ton përgjithshëm kombëtar. Sepse duam të festoj dhe të gëzojmë së bashku, por duam të falenderoj Gjamadani Foundation për organizimin e tyre, organizimin dhe udhëheqjen e këtij manifestim madhështor. Gjithashtu dhe aktivistin e dalluar Shpëtim Çoraj për kontributin e tij. Një gjë dua t'ju premtoj se ky manifestim nuk do të dalet, do të organizohet çdo vjet në mënyrë madhështore. Sot me 28 kemi edhe një fest, domethënë ditëlindjen e Adem Jasharit. Prandaj kjo ju përlajmëroj që përgatitemi për të festuar edhe ditën e pavarësisë së Kosovës. Duke ju përshëndetur edhe një herë dëshiroj të falenderoj të gjithë aktivistët që përkrahen dhe zbukurimin e rrugës Ismail Qemali dhe flamoj shumë kombëtar dhe realizimi i këtij manifestimi. Gëzuar gjithë dhe faleminderit për këtë marrë. Zotri Agim Kotaj. Mirë se keni ardhur te tanë. Unë po flas anglisht për hatër të Amerikanëve që kanë këtu. Thank you all for coming. I am very happy to see you all. I'm a little emotional. It's for me is a big deal, as it is for everyone that is involved in this beautiful day. I want to thank the elected officials and the officials that came from abroad. I want to thank the sponsors. I want to thank the imams. I want to thank Nasser Nika Shpëtim Çoraj. I want to thank the organizations that have helped make this day what it is today. It takes a lot to bring people together. It takes a lot, and it's doable. My message has always been a message of unity. We have different views in life, we have different ambitions, but we have to come together, and this day is that day that commemorates that. So I want to thank everyone for coming. I hope you guys have a wonderful day, and we can remember this day so we can continue it for on and on. On behalf of Gjamadani Foundation, I also thank you as a nonprofit organization helping Albanians back home. We invite you all to join us in this mission, in this movement to help our people back home. I've mentioned this many times before, and this is a simple message that I want to give. In life, we can have everything. You can have some things, you can have many things, you can have everything. But if you don't have one thing, you'll never be happy, and that is gratitude. So, in the spirit of Albanian and American patriotism, I will say life, liberty, and the pursuit of gratitude. The more grateful we are, the more we'll have to be grateful for. God bless America, God bless Albania, Gzuar festën e 28 nëntorit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Të nderuar zonja dhe zotrin, të nderuar miq e të dashur fëmijë. Faleminderit gjithëve që keni gjetë kohë me qenë këtu së bashku për festën e pavarësisë së Shqipërisë dhe festën e flamurit shqiptar që na bën krenar gjithëve kudo që jemi nëpër botë. Me 28 nëntor ne shqiptarët festojmë ditën e pavarësisë sonë, një fest kombëtare e rëndësishme që shënon shpallën e pavarësisë së vendit nga Perëndoria Osmane. Nëntori ka një histori shumë të madhe për ne si popull shqiptar. Me 28 nëntor, 1444 në herojin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu ngriti flamurin kuqëzim me Shqiponin dy krenare në kalanë Krujës, pra 580 vite më parë. Me 28 nëntor, Ismail Qemali shpalli pavarësinë e Shqipërisë në Vlorë në vitin 1912. Me gjithse me 28 nëntor, 1912 shqiptare shpallën pavarësinë e 4 vilajeteve shqiptare, ndërsa një vit më pas, pra me 1913 në konferencën e ambasadorëve të Londrës, Shqipëria u një si shtet i pavarur nga Perëndoria Osmane, mirëpo me kufi të cunguar. Ku jashtë shtetit të sapo krijuar shqiptar mbeti Kosova dhe viset e tjera shqiptare në Maqedoni dhe në Malë të Zi, të cilat u pushtuan nga serbët dhe malazezët dhe krahina Qemerisë në Greqi, e cila u pushtuan nga krekët.
të shprehur në shifra i bie që rreth 55% e tokave etnike dhe historike në të cilat shqiptarët ishin popullate vetme e shumicë dërmuese i dha shteteve ballkanike. E gjithë kjo ndodhi 111 vite më parë. Ndërsa 43 vite pas palljes së pavarësisë me këtë datë të bekuar në përkazin legjendar lindi heroin kombëtar Krenaria e Shqiptarisë, komandanti legjendar Adem Jashari, që në këtë 9 torë do të festonte ditëlindjen 68. Komandantit i cili tregoi botës se çka do të thotë të duash vendin e adhëun e të besosh në vlerat e pavarësisë dhe demokracisë. Dërsa 35 vite pas shpalljes, po në njëjtën datë me 28 nëntor, për herë të parë doli publike Ushtria Shlirimtare e Kosovës, e cila luftoi për shtirimin e trojeve të Shqipërisë së Madhe. Pra 28 nëntori është fest që na bën krenar gjithëve neve si shqiptarë që jetojmë në çdo pjesë të botës. Dita pavarësisë së Shqipërisë shërben si kujtesë e rezistencës, guximit dhe unitetit të popullit shqiptar në luftë për vetëvendosje. Ajo simbolizon fundin e shekujve të sundimit të huaj dhe fillimin e një kapitulli të ri në historinë e Shqipërisë, e cila karakterizohet nga liria, veçeverisja dhe aspirata e një kombi krenar. Urime 28 nëntori gjithve e uroj të kaloni se është mas miri, duaje adheun dhe respekto të kaluarën. Çdo herë t'i kujtojmë dhe të ndërojmë të gjithë ata që sakrifikuan për këtë ditë. Urime gjithve. Fillimisht du me falenderu zotin Nika për ftesën për me kënë këto bashkë me ju sot të rruga Ismet Qemali në Staten Island për të vestu ditën e flamurit. Me ngritin e flamurit tonë kombëtar në Vlorë me 28 nëntor 1912 nga patrioti i madh Ismet Qemali, Shqipëria u shpall shteti pambarur. Në fjalimin e tij, Ismet Qemali tha: 28 nëntori shënoi ndryshimin rëndësor historik për popullin shqiptar, duke marrë vesh e gjithë bota trimërinë shqiptare që ndoqi rrugën e kryetrimit të pavdekshëm Skënderbeu. Shpalljes së pambarësisë i bashkuan delegat nga të gjitha trevat shqiptare me në krye patriotin Isa Vuletini. Festa flamurit është të gjithë shqiptarëve në të gjitha trevat shqiptare. Ne jemi një kamp, flasim një gjuhë dhe kemi një flamur. Uroj se ti nëndorin të gjithë motrave dhe vlezve mi në të gjitha trevat ku ndo që ndodhen, rov flamuri ku që zi, rov populli shqiptar. Përmërës. Nëruar zonjës e drejtë, faleminderit që sot edhe me gjithë sërështoft e ju gjithë keni da kohën të jemi këtu të festojmë zbashkut, urime sparit dhe festen. Ishtë viti 8 që me rallë vi dhe festojmë zbashkut për qdo pozitët që i kam qenë, por për i kresht të ashtin këtë pozitë vazhdojmë të jemi dhe të jemi zbashkut në gjithë aktivitetet. Ju falenderoj ju për rujtje në identitetit juaj edhe këto pikrish në Shtetë Bashkuarët e Amerikës. Një falendim veçantë për gjithë organizatorët, për gjithë juve që jeni prezentu, për veçanti për Davidin, një falendim veçantë edhe për gjithë Semin e tjertë, kurse falendimi tjetër ma i mahtu që kanë Naserit, Nasernikës i cili vazhdimisht vazhdon të jetë në kësi aktivitetës për të rumullu dhe për dhenë kontributin e rujtjes dhe identitetit shqiptar dhe në Shtetë Bashkuarët e Amerikës. Ju jeni pjesë e pandar e pjesës prej Kavini, pikrisht edhe vizitat që i bëjmë këto ishtë për qenë gjithmonë së bashkot, për të vazhdu kontinuitetin që vendlindja dhe vendi prej Kavini gjithmonë ka pas, si dojnë, atë pjesën për grahin e juj në sidomos në disa periudha që i kanë kalu vendi për Kavini, ju i këni nëjë afer, i këni një mu ekonomikisht dhe këtë punë vazhdojnë të bëjnë edhe sot. Ajo që ka është për ne më rëndësi është që vazhdojmë komunikimin, vazhdojmë mardhanet tona të pandalme dhe të jo vetëm sot, po gjatë gjithë kohës të jemi afer një tjetërit. Është kënaqësi dhe nderë që sot me jepet rasti që në emrin tim personal, në emrin të shoqatës Kraja, si dhe njëra ndër koordinatorët të shkollës mësor Shqip, të gjithë shqiptarve u apërcjellurimet me të përzemërta me rastin e 28 nëntorit, ditës së pavarësisë së Shqipërisë.
dhe festës së flamurit. 28 nëntori është ngjarje rënjosur thellë në kujtesën historike të kombit tonë. Është një rast për të nderuar sakrificën që gjeneratat të tëra bën për lirinë dhe për pambarësinë e Shqipërisë. Sot, shqiptarët janë bërë faktor të rëndësishëm të paqes, të stabilitetit dhe të prosperitetit në rajon, por edhe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, kjo ditë duhet të jetë dita e kremtimit të vlerave tona, të vizionit tonë për një të ardhme më të ngritur për të gjithë shqiptarët. Gëzuar 28 nëntorin, ditën e pavarësisë së Shqipërisë, festën e flamurit. Ju përshëndes. It's very good to be here. I want to thank you. You know, I could just imagine the conversation when they were trying to do this. I mean, where else would you go to celebrate Independence Day when it's 40 degrees? You go to the beach, right? I don't know. But listen, thank you very much. Thank you to the Albanian American Foundation. Thank you to Nasunika. Thank you to Agim. I want to thank everybody, the whole community, for inviting me here once again. I don't like to come to these things empty-handed, so I do have a couple of citations. One of the abilities, or one of the things I get to do as an assemblyman, is help recognize different people of our community that have helped everyone. So I have a few citations that I would like to hand out today, but before I do that, I would like to say thank you to all of the children and all of the dancers who came. We're all sitting down, we have our warm jackets, we're okay, but if you look over here, they're cold. So thank you, ladies and gentlemen, I appreciate you being today. Alrighty, this is for a good friend of mine. Agim, could you please come up? So I've met Agim a few times. He spends about as much time on Staten Island as many of us. So I just want to give you this certificate. Thank you so much. Very good to do. Okay, one of the places I've had the honor of going to is Cafe Latte. And I don't know who might be here from Cafe Latte, and I know that just recently the gentleman who was the owner of Cafe Latte may have passed. But I do have a citation for them. I've been there many times with NASA. Okay. To learn a little bit about Albanian culture, about what's going on in Albania, this is probably the one place that we would go. So if I could just give this to you, thank you so much. Okay, next is Astrid Nikai. So it's a pleasure to recognize everyone and the things that they do for the Albanian community and always out there for the Albanian people. So thank you so much. Ramazan Cheka. Lorzin Popi. Again, thank you very much. Mirsad Kovaci. Thank you so much. And one more, Leandon Mehai. All right. So again, I would like to say thank you very much for your invitation. Thank you to my colleagues for being here. Thank you for the dancers. These children represent the future of the Albanian community, not only here on Staten Island, but in Albania. Thank you so much. Have a good day. Oh,
atjetë në viset e tua. Shqipëria, e nana ime, do se jamam i mërkuar, dashni ka në zemram, kur s'ka me haru. Festa kishte vetëm emër, gëzuar ditën e flamurit. Gjajën më të madhe në historinë e Shqipërisë, atë ditë që ndan kombin ton në rrësira 5 shekullore e poshtuesit otoman, për të treguar Evropës se ne jemi një komb që meritojmë të jemi mes kombeve të këtij kontinenti. Për të arritur në këtë datë të shënuar historike, janë dashur jo vite, por qindra vite për të realizuar emrin e rilindjes shqiptar. Deri në atë ditë kur ëndrrat të tyre u kthyen në këngën më të bukur shqiptare, himni kombëtar. Bravo. Hajde shive. Nështën e të më vetë, jeton të e i mavi, Ismaj Qëmali. Me 28 në tonë, edhe në gritë i flamurin e vlorë. A ditë në Shqipëri, më lonë të flamuri ku që zi. Tanë Shqipëtarët u të buan, ditë në flamurit e kremtuan. Ismaj rë të më rallë, festa jote s'ka mu nallë. Do të festohet anë e marë e botës ku ka Shqiptarë. Kam një lot pikon si jarë, se me sheku jam shqiptar. E këmallet e mënë bora, paret me këngës jam mora. Beset e mi janë të veçanta për këtë aktivitet madhështorë. Janë të tilla sepse u ndotovan nga Shqipëria për të prerëtuar ndryshe një eveniment të tillë dhe për të mbushur me frymëzim e kanari për çdo gjë që bashkëadhetarët e mi bën në këtë vend.
Për mua nuk është hera parë që vinë në Amerikë, po kjo rallë do të mbetet e pashyshme në kujtesën time, gjithmonë si një rrugë e drejtë që më ka mësuar një mësues I ditur. Kjo festë e bukur dhe madhështore, natyrisht, do të pasirohet në televizorin TV Channel, në Shkodër, në RTS3 në Tiranë dhe në televizorin Kultura Shqiptare në Amerikë, sepse këta janë një detare që sjellin pranë jush madhështinë e ngjarjeve të tilla historike. Nga New Yorku, Ramazan Çeka. Faleminderit të gjithë të pranishëmve, faleminderit personaliteteve që na nderuan me praninë e tyre, faleminderit organizatorëve të cilët kanë pasur një ide dhe një realizim fantastik të kësaj dite të ngritjes së flamurit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Come